și ar. Se ne șecuiam și tăr, e curmanet mile ora, păra te Lezër e motra, bitë e mi, do t'ju rëfej një të fshe. Shokët e mi të udhës e të halëve, ata që janë këtu, e ata që si kemi pranë, të më falin. E rua një në zëmër këtë të fshet, jo për vete, po që t'ju atrego një juve sot këtu, në këtë ditë të shënuar, dhe jashtë më mundonte. A do të arrinin valë të ngrinin flamurin në 28 nëntor? Ju do të pyesni, gjëbëri 28-a, gjëbëri 30-a. Por vëllezër dhe motra shqiptar, në një ditë të tillë, në 28 nëntor, të motit 1423, Skënderbeu ngriti në kruj flamurin e Shqipërisë. Këtë flamur! Ky vëllezër shqiptar është nëntori i dytë i Shqipërisë. Qoftë i bekuar për jetë! Zoti kryeministër, në qytet po vjen i sa boletini.
Flamuri? Sigur, da. Se na erdhe is, qofsh ka më mbar. E pashim për jetë, Shqipërinë e lirë e sovranë. Si s'ma qethe një rrug tjetër, një rrug tjetër me pak bes, 100 vjet në qiten hares. Moj Evropë erdhja Kalkanit, ta mund zjarin mes Balkanit, ta mund zjarin që më përvlon, e nuk pres ma nuk pres si kujton. Jam këta djemë dhe vajzat e ushtris çlirimtare të Kosovës, të cilet do të rishfaqen në çdo kohë e në çdo vend. Ashtu, si kurse do të rishfaqet për jetë e mot, i vdekuri i gjallë në mesin e ne gjallëve të vdekur, Adem Jashari. Jo më konë ngujnë së ato parimet, që imi më dhesh, dhe sa besu, dhe sa dhe dhe të një dheke, se që të rëskallë këtë jetë, dhe një fjallë e mirë. Regu të tonë një mirë, shuft, dhe të një dheke së kanë, kemi dhonë që, që kanë ndodhë tonë se bashkë dhe të dhonë një jetën, dhe vetëm besa besën edhe një vdekje që të rëska me grip të kushku. Thank you.
Ky është flamuri ynë i kuq, e me shqiponjën dy krenare të zezë në mest. Për këtë dhe, që kam si fe, e për mbi fe, e kam vatan, e kam atë dhe. Shqiptari musliman qoft, ortodox qoft, katholik qoft, është gjithnjë shqiptar. Gege Tosk, Malcia Lia, janë një kombë, mudaz duron, funde maj njëa Shqipnia, e një gjuhë të gjithë në bashkon. Ti Shqipëri më e pënderë, më e për emrin shqiptar. Ji krenar që je shqiptar.